Islami ka disa mësime mjaft të çuditshme dhe qesharake. Disa prej tyre janë aq absurde, sa është e vështirë të besohet se njerëzit përgjatë historisë I kanë pranuar dhe vazhdojnë t'i pranojnë si të vërteta. Në një video tjetër pamë se Muhamedin urdhëron ndjekësit e tij që të shysin mizat në ushqimet dhe pijet e tyre, edhe pse mizat mbartin sëmundje si tifo, kolera, dizenteria, antraksi, salmonella dhe tuberkulozi. Por profeti I Islamit që u tha ndjekësve të tij që të shysin mizat në ushqimet dhe pijet e tyre, u tha gjithashtu atyre që të lëpin gishtat e njëri tjetrit. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 5456 lexojmë. Transmetoi Ibn Abasi, I dërguar I Allahut tha, kur hani ndonjë ushqim mos I fshini duart tuaja, derisa ti keni lëpir, ose t'ju a lëpin ndonjë tjetër. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 5294 lexojmë. Është transmetuar se Ibn Abasi tha, I dërguar I Allahut tha, kur hani ndonjë ushqim mos I fshini duart tuaja derisa ti keni lëpir, ose t'ju a keni lëpir. Përse dëshiron të Muhamedi që ndjekësit e ti të lëpinin gishtat e tyre dhe të lëpinin gishtat e njëri tjetrit, a I përgjigjet kësaj pyetje tek hadithet e Muslimit. Në hadithin me numër 5300 lexojmë, është transmetuar nga Xhabiri se profeti porositi që të lëpieshin gishtat e njëri tjetrit dhe të fshinin pjatën, dhe ai tha, ju nuk e dini se në cilën pjesë është bekimi. Pra, Allahu ka fshehur një bekim diku në ushqimin tuaj, por përderisa nuk e dini se ku është fshehur, ju duhet të lëpini gishtërin tuaj, ose të keni dikë tjetër që tua lëpi, në mënyrë që bekimi të mos humbas. Muhamedi vazhdon të thotë se edhe nëse ju bie ushqimi për tokë, duhet ta merrni dhe ta hani, në mënyrë që satani të mos haja atë që ju ra, dhe që ai t'ju vjedh bekimin tuaj të fshehur. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 5303 lexojmë. Është transmetuar se Xhabiri tha, dëgjova profetin të thoshte, shejtani është I pranishëm me këdo prej jush në të gjitha punët e ti dhe madje është I pranishëm me të edhe kur ai ha. Nëse ndonjërit prej jush I bie ndonjë kafshat, hiqni çdo papastërti prej saj dhe pastaj hajeni, dhe mos e lini për shejtanin. Dhe kur të përfundoj, të lëpi gishtat e ti, sepse ai nuk e di se në cilën pjesë të ushqimit të ti është bekimi. Për fatin e keq të muslimanëve që aktualisht I besojnë fjalëve të Muhamedit, problemi me ushqimin që bie për tokë nuk është vetëm pluhuri. Janë bakteret që mbeten në ushqim edhe pasi është larguar pluhuri, po një lloj të lëpish gishtërinë e njerëzve të tjerë bën që të transferohet çdo bakter që ata mbartin në trupin tuaj. Pra dhe një herë tjetër, mënyra më e sigurt që të infektoheni me sëmundje dhe të vdisni është të ndiqni mësimet e Muhamedit. Mirëserdhet në Islam, në fenë që u mëson ndjekësve të tij që të lëpin gishtat e njëri tjetrit.